Përshëndetje zonja Zotrin, ky është edicioni qendror i lajmeve, do të njohim me zhvillimet kryesore. Si fillim, ju njohim me titujt më të rëndësishëm që kemi përzgjedhur për këtë edicion. Konstantin Xhuvani, zyrtarisht në akuzë, është autori i vetëm i vrasjes së katër fishit në Tiranë. Djali i deputetes ishte në kërkim apo jo? Spitali psikiatrik alibieti i kryesore. Gjykata e lartë është frynë skandalin e Bankës së Shtetit, Elivar Golemi fiton lirinë fullanit, i lehtësohet masa. Qeveria bën gati draftin e ri, kush ndërton paleje shkon direkt pas hekrave të burgut. Kosova të rezidhe të jashtëzakonshme, Hashim Thaçi dështon të kryer bllokun. Ora News, të parët për lajmin e fundit. Tashmë është zyrtare, ekspertiza balistike e armëve ka treguar se dora e Konstantin Xhuvanit ka qenë vetmja që ka shkëruar pistoletën me 6 pluma duke marrë jetën 4 personave. Ndërkohë që sa i përket dy të tjerëve, personave të tjerë, njëri është liruar pasi ka rezultuar i papërfshirë në këtë ngjarje, ndërkohë që personi tjetër, i dyti i arrestuar lidhur me vrasjen e 4 fish në një lokal në rrugën e Elbasanit, thjesht për ndihmë në procesin e kryerjes së vrasjes, ka qenë akuza që është formuluar dhe ushtrim prostitucioni. Këtë herë nuk duket se ka më alibi. Zyrtarisht Konstantin Xhuvani akuzohet si njeriu që shkrehu të 6 plumbat e pistoletës së tij për të vrarë 4 persona në lokalin në fund të rrugës së Elbasanit, mëngjesin e 4 nëntorit. Prokurori që drejton hetimet për zbardhjen e ngjarjes, ja ka komunikuar në qeli dy të arrestuarve akuzat zyrtare. 26 vjeçari Konstantin Xhuvani, djali deputetes së tërhequr Luiza dhe regjisorit prej kohësh larg filmit Gjergj Xhuvani, ka dëgjuar nga goja e prokurorit Erion Pano akuzën për vrasjen e 4 fisht. Konstantin Xhuvani akuzohet për vrasjen e rrethanat cilësuese kundër dy apo më shumë personash. Ekspertiza balistike ka nxjerrë përfundimin se 4 viktimat janë qelluar nga një armë e vetme, duke rrëzuar poshtë pretendimin e parë se ka patur shkëmbim zjarri. Ndërsa plumbat që kanë qenë fatal për jetën e 4 të rinjve kanë dalë nga arma me të cilën u shkapu në dorë Konstantin Xhuvani. Hetuesit janë në pritje edhe të ekspertizës toksikologjike për të kuptuar ndikimin e alkoolit dhe narkotikëve tek autori dyshuar i vrasjes. Lehtësuese ka qenë akuza e formuluar për mikun e Xhuvanit, Erald Sina. Nga hetimet e deritanishme, Erald Sina rezulton se nuk ka marrë pjesë në vrasje. Akuza ndaj tij është përkraje e autorëve të krimit dhe dhënie parash për ushtrim prostitucioni. Pas një lidhje me ngjarjen e rënd ka rezultuar 18 vjeçari Albano Balcaj, kushëriri i viktimës Arbër Demiri, dhe për këtë arsye është lënë i lirë nga policia. Në këtë mënyrë, zyrtarisht Konstantin Xhuvani është i akuzuar i vetëm si autori vrasjes së Arbër Demiraj, 19 vjeç. Vrasja e kryer me shumë mundësi gabimisht, megjithse mbetet ende e paqartë. Edicioni 36 vjeç, Ene Axhaj 38 vjeç, Gianpaolo Azolo, shtetas italian 60 vjeç, edhe ky i fundit i vrarë gabimisht. Ndërkohë, akuza e lëshuar nga Partia Demokratike një ditë më parë ka përplasur dy institucionet kryesore të sigurisë dhe të hetimit, atë mes Ministrisë së Brendshme dhe Prokurisë. Në fakt, e vetmja histori që ka dalë në gjithë këtë çështje, pra dhe gjithë kjo alibia që duket se e ka mbajtur larg arrestit Konstantin Xhuvanin për një incident në Gjirokastër, ka qenë spitali psikiatrik. Çështja e 26 vjeçarit Konstantin Xhuvani në lidhje me faktin nëse ishte apo jo personi shpallur në kërkim për një ngjarje të ndodhur në prill të këtij viti dhe denoncuar nga Partia Demokratike ka përplasur Ministrinë e Brendshme dhe Prokurorinë. Në një deklaratë reagim të akuzave të Partisë Demokratike, ministria pretendon se organi akuzës për incidentin e Gjirokastrës nuk ishte vendosur mas arresti për shtetasin Xhuvani. Gjatë kohës që ky shtetas ka qenë në kërkim policor nga organi i prokurorisë, nuk është vendosur mas sigurimi ndaj këtij shtetasi, ndaj dhe mbështetur edhe në udhëzimin e ministrit të Brendshëm numër 56 fraksion 1, datë 27/5/2013 për përdorimin e burimeve të informacionit, marrjen, administrimin, verifikimin dhe vlerësimin e të dhënave nga policia e Gjirokastrës në datë 27/5/2014, është bërë anullimi i kërkimit të këtij shtetasi për kalim të afatit policor. Nga ana e saj, prokuroria në një reagim i ka vënë përballë Ministrisë së Brendshme të gjithë procesin hetimor, ku sipas akuzës nuk është provuar që 26 vjeçari Xhuvani të ketë qenë në Gjirokastër, por ka vërtetuar alibinë të dyshuarit se atë ditë ka qenë në spitalin psikiatrik të Elbasanit për konsumim alkooli.
Nga veprimet hetimore të kryera, rezulton se shtetasi Gjuvani, në kohën që pretendohet se ka qenë në Gjirokastër dhe ka kanosur tre shtetasit, si dhe ka qëlluar me armë në ajër, ka qenë në Elbasan. Kjo vërtetohet nga kartela mjekësore e spitalit psikiatrik të Elbasanit, në të cilin ai është dërguar pasi kishte konsumuar shumë alkol. Fakti që ka qenë në spitalin e Elbasanit provohet nga kartela mjekësore, si dhe nga stafi mjekësor. Sipas kartelës mjekësore, shtetasi Gjuvani është paraqitur para trupës mjekësore në datë 25/4/2014 në orën 17:00, pra në të njëjtën ditë dhe paraafërsisht në të njëjtin hark kohor ku pretendohet se ka qenë në Gjirokastër. Konstantin Gjuvani, akuzuar për vrasjen e katër shtetasve mëngjesin e të martës, u akuzua nga Partia Demokratike se ishte personi i shpallur në kërkim për një sherr të ndodhur në një lokal në Gjirokastër, ku kishte qelluar me armë në ajër. Partia Demokratike akuzoi kryeministrin Rama se duke mos e ndaluar djalin e deputetes, i kishte dhënë atij imunitet. Por ndërsa gjithë debati është ndërtuar rreth autorit të kësaj ngjarje të rëndë që i mori jetën katër persona, viktimat janë ata që ikin pa u ndier. Kamera Ora News ka ndjekur në Berat të ceremoninë e varrimit të Enea Xhajit, një prej viktimave, 38 vjeçarit, i cila jetim një fëmijë të vogël. Në orën 12, trupi i pajetit 38 vjeçarit Klodian Xhaj, i njohur në Tiranë me emrin Enea, është përcjell nga të afërmit drejt banesës së fundit. Familja Xhaj, që prej 5 vitesh ishte zhvendosur në kryeqytet, kanë vendosur që 38 vjeçarit të prehet në vendlindje në Berat. Fqinja dhe të afërmit teksa vajtojnë humbjen, shprehen se janë shokuar kur dëgjuan për vdekjen e Klodian Xhajit, baba i një fëmije të mitur. Ata thonë se familja 38 vjeçarit nuk njihej si problematike dhe askush nuk është në gjendje të thotë nëse kishte konflikte. Si e njihni? Çfarë djali ishte? Klodian. Çfarë djali ishte? Djali mirë. Unë pa kohë e njohë, pëse jam nga Tirana. Aha. Po, unë e di për djali shumë të mirë. E dini që kishte probleme? Jo. Familja shumë e rregullt, është familje shumë të mirë, djali ka qenë përsosur, ka qenë shëmbëllor, ka qenë shumë i rregullt. Tashi ne ditë këta, vini migracioni të gjitha, vajtën Tiranë, morën shtëpi, u punësuan me bukuri. Familja e ti, nana e ti? Shumë të mirë, shumë të mirë. Ja ti jema, ne kemi jetuar me kohë këtu. 38 vjeçari nga Berati, Klodian Xhaj, i njohur edhe me identitetin Enea Xhaj, u qëllua për vdekje në Tiranë gjatë një konflikti në një lokal tallavaje në orët e para të mëngjesit të së martës së bashku me tre persona të tjerë. Për këtë krim dyshohet se është autor Konstantin Gjuvani. Kjo masakër e ndodhur në lokal natë, në një ambient ku supozohet se shkohet për të argëtuar, ka nxjerrë në pa atë që mund të konsiderohet ferri i pubeve apo ferri lokaleve që janë her pas here në zonat më të popullore të kryeqytetit. Manjola Hasa ka ndjekur sot hap pas hapi çdo institucion që ka për detyrë të kontrollojë, të monitorojë, por edhe vetë qytetarët çfarë thonë për atë çfarë ndodh në klubet e natës. Katër viktima në një klub natë ishin padyshim një ngjarje e rëndë për familjet, por në anën tjetër edhe një alarm për institucionet në vend se sa siguri kanë ambientet të kësaj natyre. Në një nga zonat më populluara të Tiranës, në Ishblok, ku klubet e natës janë vetëm pak metra larg njëra tjetrës, ne pyetëm banorët nëse shqetësohen nga këtë lokale. Të ndodhi, ka ndodhur dhe do ndodhin. E mirë është kufizohen për mënyrën e jetesës banorëve. Të bëhen siç duhet rregulli, që mos ndjohet asgjë. Mase rendi ka punë shumë e thjeshtë fare. Zgjidhja më e mirë se edhe pa lokale nuk mund t'i lëmë se rinia ka qefin e tyre. Po të paktën të ishte i kufizuar deri në një orar të caktuar. Si jam kështu për masa radikale, po mund të kontrollohen deri në orarin. Është ekziston një ligj i tillë, s'ka pse të ketë mas orës 12 edhe me leje mjedisore kot fares. Por nëse në atë subjekt do të ishte kontraktuar një polici private dhe në atë mbrëmje mjaftonin të ishin dy punonjës policie dhe përdoreshe një nga këto detektor, atëherë askush nuk do të hynte me armë zjarri në ambientet e brendshme të tij. Administratori një shoqërie të ruajtjes dhe sigurisë fizike, Begat Ormane, tha se policia private ka një kontratë me policinë e shtetit, nga ku mund të jepet informacioni më njëhershëm në rast dyshimi apo konflikti. Të bëni kontroll me detektor dore ose me detektor të palëvishëm, statik, një kontroll i imtësishëm për mjete për armë, për mjete armë të ftohta dhe të ketë një koordinim për persona të cilët janë, si mund të them, problematik në këto institucione. Pra, vetë shërbimi i on ka një marrëveshje ose një kontrat me policinë e shtetit. Nga kjo kontrat që kemi ne me policinë e shtetit, ne i shqojmë informacion policisë e shtetit për çdo ngjarje ose situatë që na lind në objektet që ne sigurojmë.
Po si kontrollohen lokalet e natës për oraret dhe për zhurmat? Lejen mjedisore jep Ministria e Mjedisit, ndërsa matja e nivelit të zhurmave bëhet nga ekspertë të Institutit të Shëndetit Publik. Arta Ago, eksperte për matjen e zhurmave akustike, tha se janë bërë 100 matje në kryqëtet për zhurmat, e ekspertiza, pozitive apo negative, i jepet Ministrisë së Mjedisit. Ekspertiza e çdo subjekti bëhet pas orës 11 të natës ose 23:00. Ne paraqitemi te subjekti, kontaktojmë me subjektin dhe vazhdojmë kryen procedurat tona për matje brenda ambienteve të lokalit, jashtë ambienteve të lokalit, si dhe pranë fasadave ose në brendësi të apartamenteve në banesën më të afër që ndodhet pranë subjektit, për të cilën ne kemi vajtur për të bërë ekspertizën. Ministria e Shëndetësisë tha se në vend janë rreth 60,000 përdorues droge të identifikuar, por realisht numri është disa herë më i lartë. Shefi i toksikologjisë Zeni Sulaj tha se varësia ndaj drogës mund të trajtohet si sëmundje kronike, duhet sistemi referimit dhe investime në shërbimet shëndetësore për të trajtuar përdoruesit. Pat një ngjarje tragjike, shumë tragjike, që me shumë gjasa mund të ketë ndërmes probleme të tjera edhe konsumin e drogës, edhe të alkoolit, që e shpërbën individin, e bën agresive, çon paranoja dhe në agresivitet pa imagjinush. Nuk mjafton vetëm lufta që bën policia, duan po ashtu investime për të shtrirë rrjetin e shërbimeve të trajtimit të sjelljeve adiktive dhe të varësive. Nëse këto hallka ligjore institucionale do të funksiononin, do të kishte më pak ngjarje të dhimbshme, më pak tragjedi dhe më tepër siguri tek qytetarët, e sidomos tek të rinjtë. Skandali i zbuluar gjatë verës me vjedhjen e 713 milionë lekëve në Bankën e Shtetit në gjykatën e lartë sot është bërë copë e therrime. Kjo pasi ky institucion ka ndryshuar tërësisht në masën e sigurisë ndaj ish-guvernatorit të Bankës së Shtetit, i cili tashmë është pa byzulykun e sigurisë që mbajnë në arrest shtëpie, ndërsa Elivar Golemi ka rifituar lirinë pas disa muajsh qëndrimin e pasekurave. Balone e fryrë gjatë verës për skandalin më të madh financiar të shekullit, vjedhja e Bankës së Shtetit, është fryrë duke mos mbetur asnjë flus kësapuni. Gjykata e lartë ka kthyer lirinë e plot ish-guvernatorit Ardian Fullani dhe ish-kryeinspektores Elivar Golemi. Ndërsa Fullani ka hequr byzulykun nga këmba, ish-vartësja e tij ka lënë qelinë e burgut dhe detyrimi i vetëm që ka ndaj shtetit është paraqitja herë pas here në polici. E para betejën me prokurorin e fitoi Elivar Golemi, që ishte mbajtur ndryshe nga shefi i saj në qeli. Gjykata mori një vendim që korrigjoi gabimet e gjykatave më poshtë sipas meje dhe me drejtë urdhëroi lirimin e Elivar Golemi, sepse masa e sigurimit ishte në papërshtatshmëri, dukshme me personalitetin dhe me rrezikshme në sa kaq. Fati i ka qeshur dhe Fullanit që sipas avokatit Max Haxhia, nuk priste ndonjë vendim tjetër përveç se lirisë së plot. Tash ishte tepër flasim sepse ju ishit edhe vetë pranishëm atje në seancën e gjykimit në gjykatën e lartë. Nuk mund të prisim vendim tjetër përveç këtij vendimit. Megjithatë, gjykata vendosi detyrimin për të paraqitur një herë në muaj në organi prokurorisë. Nuk thash, kur thua ka element ke i darë, do të thotë që je i sigurt në atë, jo thash. Na ka lënë përshtypjen dhe shihen e hidhur që në këtë proces nuk kanë qenë një proces fair, që është zbatuar drejt procedura dhe kërkesat procedurale. Akuza është atributi organit prokurorisë. Ne jemi në pritje të vazhdimit të procesit, të përballemi me drejtsinë deri në fundin e saj dhe kemi shpresën dhe bindjen që do të marrim atë shën në takon. Të dy drejtueset e lartë të Bankës së Shqipërisë, në kohën kur u vodhën 713 milion lekë në thesar, kishin bërë kurs në gjykatën e lartë për të ndryshuar masën e sigurisë dhe e kanë fituar betejën me prokurorin që nga ana e saj duhet të dorëzohet në pretendimin për t'i mbajtur në qeli Fullanin e Golemin, të akuzuar si përgjegjës për vjedhjen spektakolare të bankës në një punonjësi i thesarit. Për këtë skandal në pranga përfunduan 17 persona, por aktualisht në qeli, përveç Ardian Bitrajt, si autori vjedhjes, janë vetëm gjysma e tyre. Ardian Fullani dhe Elivar Golemi u arrestuan në 5 shtator me urdhër të prokurorisë, ndërsa apeli e liroi ditë më pas ish-guvernatorin me arrest shtëpie. Flasim pak për politikë, nesër në takim me kreun e shtetit, kryekuvendari Ilir Meta nuk do të shkojë me një emër konkret për guvernatorin e ri, por do të shkojë pakten me këshilla. Këtë e ka thonë vetë sot gjatë një komunikimi në një takim që ka pasur me kreun e Parlamentit të Republikës Çeke.
teksa është bërgati që të ente në mëngjes të trokas në zyrën e presidentit Bujar Nishani për guvernatorin e ri, kryetari i parlamentit Ilir Meta është kujdesur t'i kujtoj kreut e shtetit që të ushtoj të drejtën e ti kushtetuese në mënyrë konstruktive dhe të përgjegjshme. Pasi diskutim që presidenti ka të drejtën e ti të përmbushë të gjitha detyrimet kushtetuese dhe unë shpresoj edhe besoj që këtë gjë do ta bëjë në mënyrë konstruktive dhe përgjegjshme. Ilir Meta nuk do të ketë një emër që t'i hedhë në tavolinë i Shanit, por gjithsesi, të njëjtën në mëngjes, disa këshilla mund t'i japë për çështjet e mprehta të debatit politik. Takimi nuk është kërkuar nga unë, kërkuar nga institucioni i presidentit, dhe unë përshkoj nesër me dëshirën më të mirë për të patur një shkëmbim mendimesh sa më konstruktiv për çdo çështje që do të mund ngrej presidenti. Kur flitet për reformën e drejtësi, zëri kryetarit të kuvendit është i unifikuar me atë të kryeministrit, duke parë si të vetmin udhëheqës parlamentin. Pa dyshim që parlamenti do të luajë rol kyç për reformën e drejtësi, ashtu sigurisht se ka luajtur do luajë rol për çdo reformë të rëndësishme, sepse çdo reformë kalon përmes parlamentit. Gjithë e dinë që ne jemi një republikë parlamentare dhe propozitën vend më të mirë për të thënë fjalën e saj dhe për të dhënë idetë e saj sa parlamenti nuk mund të ketë. Deklaratat e kryetarit të kuvendit Ilir Meta erdhën pas një takimi me presidentin e dhomës së deputetëve të Republikës Çeke, Jan Hamaçek. Flasim tani për një tjetër argument, por që lidhet në farë mënyre me drejtësinë, për atë që foli edhe kreu i kuvendit Ilir Meta. Krimi është sofistikuar dhe për këtë edhe institucionet e hetimit qoftë Shqipërisë qoftë Italisë kanë vendosur ta godasin aty ku i dhe më shumë tek pasuria. Sekuestrimi i pasurive të vëna nga krimi organizuar mbetet një nga armët më të forta që shteti ligjor duhet të përdorë për ta goditur dhe dobësuar atë. Në përfundim të firmosjes së memorandumit të bashkëpunimit midis dy prokurorive, asaj shqiptare dhe antimafias italiane, të dy zyrtarët ndanë mendimin se krimi organizuar ka njohur forma sofistikimi dhe si e tillë meriton një reagim edhe më të fortë të ligjit. Institucioni Prokurorisë Shqiptare është i qartë tashmë se për të goditur në fund krimin organizuar, ai do të dëshkuar ke burimet e tij financiare. Është domosdoshme përmirësimi e veprimtarisë së punës së prokurorisë shqiptare për të qenë më koherente në goditjen e këtij krimi. Me këto anë bashkë ndam sot bindjen se për të luftuar fenomenet kriminale është rëndësishme që t'i luftojmë ato nga ana ekonomike, duke konfiskuar pasuritë paligjshme e pasuritë patundshme. Lufta ndaj organizatave kriminale bëhet më efikase nëse i godasim ato në zemër, pra tek pasuria. Jemi të bindur se përpjekja organizatave kriminale për të pastruar parat ndikon negativisht në zhvillimin e bashkimit evropian. Sfida për të luftuar krimin organizuar është një sfidë që kërkon përpjekjet tona maksimale, ndaj jemi të bindur që do t'ja dalim ban. Shqipëria dhe Italia kanë një histori të gjatë bashkëpunimi që nga viti 1997, por pavarësisht kësaj, organizatat kriminale nuk kanë rreshtur të sofistikojnë mënyrat e tyre të veprimit, duke pasur baza të forta në të dyja vendet. Marrëveshja midis prokurorisë shqiptare dhe antimafias italiane pritet të japë një tjetër goditje krimit të organizuar, që është gjithmonë një nga kërkesat kryesore të gjitha progres raportet për Shqipërinë. Dalemi tani në vizitën e kryeministrit Rama në Serbi, që do të jetë pas pak ditësh dhe vetëm pikërisht 5 ditë para se të realizohet udhëtimi i shumë diskutuar, mediat serbe kanë zbuluar faktet e agendës zyrtare. Gazeta Express shkruan se Beogradi e ka pranuar vizitën pas presioneve diplomatike me një ngurim të madh, por megjithse e ka pranuar këtë vizitë, Beogradi nuk do të lejojë Edi Ramën të vizitojë shqiptarët në luginën e Preshevës, siç ishte menduar fillimisht. Po ashtu gazeta shkruan se si presidenti i Serbisë Tomislav Nikolić nuk do ta presë Ramën fare në Beograd. Një delegacion shqiptar i cili do të merret me detajet e takimit, do të udhtojë nesër për në kryeqytetin serb për të përcaktuar detajet e kësaj vizite. Gjithsesi, për më shumë detaje rreth kësaj çështje, por shumë çështje të tjera, kryeministri i vendit do të jetë sonte në orën 21 pas pak minutash në Tonight Ilvatare. Por më herët, kreu i qeverisë shqiptare ka folur për një çështje që është shumë e rëndësishme, duke qenë se pjesa më e madhe e shqiptarëve jetojnë në zonat rurale, atëherë bujësia mbetet një prioritet. Megjithatë, ai ka kërcënuar gjithë ata që e zaptojnë tokën, qoftë edhe ato bujësore, se rrezikojnë të përfundojnë në qeli.
Kryeministri Edi Rama premtoi se edhe bujqësia duhet të hyjë në një fazë të re zhvillimi duke kontribuar në rritjen ekonomike të vendit. Gjatë prezantimit të paketës me 26 masa, gjysma e të cilave siç u shpreh kreu i qeverisë janë gati për t'u aplikuar menjëherë, Rama paralajmëroi edhe ndryshime në kodin penal për të dënuar me burg zaptuesit e tokës, por edhe masa penalizuese për ata që nuk e punojnë tokën bujqësore. Sot jemi përpara një situate që duhet marrin disa masa edhe në sektorin bujqësisë. Ne do të fusim edhe këto çështje që lidhen me disa drejta të patjetërsueshme me atë që ministri i qytetit shenjtëria e pronës, që vlen për pronën private, por vlen edhe për pronën publike në kodin penal. Ashtu si kundër toka e papunuar. Kush vend në Europë, edhe nga vendet me territoret më të mëdha, mund t'ja lejoj vetes që 200 hektar në palcën e tokës bujqësore t'ja lëri disa individve për të kullotur disa dele. Paketa shkon në atë që ministri i ekonomisë e shpjegoi, vazhdimsinë e një metode qeverisëse të re ku reformat dhe masat stimuluese nuk vijnë nga lart poshtë, por vin në bazë të një konsultimi të gjerë nga poshtë lartë. Kështu është dhe kjo paket me 26 masa, 13 nga cilat janë tani më në rrugën e implementimit dhe 13 tjera janë në proces për të zgjidhur njëra pas tjetrës gjatë vitit 2015. Kreu i qeverisë theksoj se ka përfunduar një herë mirë koha kur shteti konsideroi si lop dhe të gjithë mielin, ndërsa subvencionet në bujqësi ndaheshin për militantët partijak apo për ata që siguronin vota. Në Kosovë nuk ka zgjidhje, tha që nuk ja ka arritur të thyë blokun tashmë majoritar, por që quhet ende opozit dhe mundësia më e madhe për shtetin e dytë shqiptar në Ballkan është shkohet drejt zgjidhjeve të jashtëzakonshme. Kryeministri i Kosovës tashmë tha që ka deklaruar në mbledhjen e Këshillit të Përgjithshëm të Partisë Demokratike të Kosovës që të përgatiten për zgjedhje të reja, nëse asnjë parti nuk pranon të bëjë koalicion me ta. Qendrimin e saj PDK-ja ka konfirmuar edhe përmes një deklarante të lëshuar, ndërsa kryeministri bëri të ditur se kjo zgjedhje është në respektim të plotë të vullnetit të qytetarëve të vendit. Ai këshilloi kundërshtarëve të mos merren me teka dhe inate. Institucionet e vendit mund të krijohen duke respektuar vullnetin e qytetarëve të Kosovës. Kjo nënkupton se nuk mund të ketë të kalim apo redizajnim të këti ngërqi pa respektimin e vullnetit qytetar dhe përfshirje në Partisë Demokratike të Kosovës. Nëse për çfarë do arsye, blokus i politikës kosovare nuk e kupton këtë realitet politik dhe nëse vazhdojnë me teket apo i natët e vjetra, atër lesh mund të themi se e vetëmja rrugë dalje mbetet pirja zgjedhjeve të jashtëzakonshme. Por pavarësisht kërcënimeve të Thaçit, bloku nuk është shpërbërë edhe i ka qëndruar besnik ide se i takon atyre të formojnë qeverinë e re të vendit. Pas më shumë se 2 ore gjysmë takim, kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, këmbgulin e idenë se kryesuese e seancës, Flora Brovina, duhet të thërresë deputetët në parlament. Takimi i programuar për në orën 13 u shtyp për në orën 16 për impenjime të tjera të liderit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa. Në të ishin të pranishëm përveç Mustafës, edhe lideri i vetëvendosjes edhe ai nismës për Kosovën, Fatmir Dimaj. Pushteti i Barack Obamës në Shtetet Bashkuara të Amerikës në 2 vitet e mandatit të tij, që janë edhe të fundit si president dhe si kreu Shtetet Bashkuara të Amerikës, vendit më të rëndësishëm në botë, është tronditur rënd sot pasi rezultatet kanë konfirmuar një humbje të Partisë Demokratike që ai përfaqëson dhe një fitore pas 8 vitesh në Senat të Republikanëve. Surprizë ka qenë përfaqësimi i madh i grave dhe moshës së re në Senatin e ri amerikan. Virginia has done it right. Republikanët kanë korur fitore të madhe duke marrë kontrollin e Senatit në zgjedhjet në mes të mandatit, të cilat kanë lëkundur fuqinë e presidentit Barack Obama dhe pritet të komplikojnë edhe 2 vitet e mbetura të tij në shtëpinë e bardhë. Pas 8 vitesh, republikanët kanë fituar shumicën e Senatit në Virginian Perëndimore, Arkansas, Dakota Jugut, Colorado, Montana dhe Carolina e Veriut.
duke përmbysur mazhorancën e demokratëve me 55 vende nga 100 gjithsej. Republikanët arritën të marrin 6 vende më shumë. Votuesit e pakënaqur me Obamën janë të shqetësuar për ekonominë e brisht dhe gjithashtu për dominimin e dy dhomave të Kongresit nga Republikanët për herë të parë që pas vitit 2006. Përfaqësuesja republikane Virginia Perëndimore Shelley Moore mori vendin e mbetur bosh të senatorit në pension Jay Rockefeller. Ajo i konsideroi zgjedhjet një referendum për politikat e presidentit Obama. Ne jemi një nga shtetet e para që po i dërgojmë një mesazh për politikat e tij presidentit Obama, pasi agjenda e tij nuk besoi se po punon për Virginia Perëndimore, deklaroi ajo. Republikani Tom Cotton rrezoi nga detyra në Arkansas senatorin demokrat Mark Prier, edhe pas fushatës që bëri ish presidenti Bill Clinton për të. Gjithashtu edhe në Georgia, biznesmeni David Perdue, kushëriri i guvernatorit Sonny Perdue, mundi demokraten Michelle Nunn të bijën e ish senatorit Sam Nunn. Marja e senatit në janar nga republikanët do të detyroj Obamën të tkur agjendën e tij legislative dhe të kufizoj ambicit e tij për veprime ekzekutive në marrëveshjet e tregtisë dhe reformën e taksave. Në zgjedhjet e të martës u votua për 1/3 e 100 vendeve të senatit.